Ma herët kjo thëshin minister Nike, nuk deshta mi u bashku kësaj, po nga gjuha ju e kuptoj që një Nike, që ju po foni veç për këtë dimër, dërsa po haroni që refuzimi kontur globalit, në rrezikon edhe për shumë dimra tjerë që vinë, pas kemi zgjidhje me njëherë, dhe një kosisht, edhe refuzimi në gazit që e keni bë, në rrezikon për shumë dimra tjerë, ndoshta s'kish mëri rezultati tash, edhe unë pajtoj me ju, po çka do të bëhet ndimrat që vini ndërru, edhe ku do t'i eshti, se e di që t'i voni ju ki bashku kësaj anijes, po këtu në këtë parlament, me çdo mjet politik, subjekti politik, vetë vendosje e ka kundërshtu investimin në Kosovën e Re, 1.200.000.000 investim privat amerikan, 450 megawatt të qëndrushëm, me çmim 86 euro, tani e blejmë 450, e dim që koha piku t'i është dëherë, dhe një kosisht tu keni votu një rezolut, ku keni refuzu edhe një projekt tjetër energetik, pra gazin. Unë e shof se vetëvendosje, pra duke u bazu në njerës që ti ndërum, pra e shof ku kam ri, po do të shkonë dhe ma keqë. Unë nuk menoj që djegi vendin këtë seancë, unë menoj ti ishdarë sot me konë kek, në një shatar të ju mërdhi, bashkë me do kolegë tjerë, se një pjesë e Kosovës që në ka mërdhi e në periduktimet.